Rahmanir Rahim, vllazën të nderuam, qofshit bekum, me lejonit ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame, me assalamu alaikum, e lusë Allahun e madhë në këtë ditë bekume, që neve të gjithë besimtarve, të gjithë shqiptarve, të na lecën Allahu, mënyrën më të mirë të mundshme që të ecëm përpara dhe ta njimi vetën komod se Zoti na ka përzgjedh me i taku trungut shqiptaris. Ju betohem në Allahun xhelle xhelaluhu. Kushdo që nuk e respekton identitetin e vet, kushdo që e nin vetën të nënçmum apo të nënvlerësum se i ka bab e babgjysh e katragjysh e stërgjysh, bit dhe bijat e kësoj nën loke, këti nën qielli, leta din se nuk është në raport mirë me Allahun xhelle xhelaluhu. Për mu, ai njeri letren gjithë ditën me kryen sejdë e nuk e respekton identitetin e tij, edhe nuk e nderon veprën e Zotit ndaj tij, leta din se ai nuk e ka kuptuar as rëndësinë e sejdës së tij. Binduni, për këtë arsye, nuk ekziston në vend bot që ky popull e ka dëshmu përkatësin dhe lojalitetin e plotë ndaj mësimeve të Zotit se sa popull i shqiptar. Këto mos u friksoni, as mos u dopsohoni se sot lufta më e madhe që i bëhet njerëzit është psikologjikisht. Po dojnë me na frigu psikologjikisht. Nuk ka nevojë njeri me u frigu për identitetin e ti. Edhe nuk ka nevojë na as mi kallëzu botës, e as Evropës, as kërkujt në botë, se na të dashurit e mi duhet me nënçmu vetën tonë, me nënvlerësu historinë tonë, edhe me poshtru gjakun e dëshmorëve tonë për me ju hinë në qefë, edhe të njëjtë në kohë me arrit dashamirësin e dikujt i cili neve na detyron me kom, me dy kom na me shkel mbi gjakun e dëshmorëve tonë. Këto harrane. Unë kam obligim ju kallëzu. Unë kam obligim me ju prek në dërgjegjin e juj. Për hir të Allahut të nçëndrojmë në historinë tonë, të nçëndrojmë në edukimin e fëmijëve tonë, të nçëndrojmë në sfidat tona të përbashkëta, sepse kemi ardhur në një situatë kur na gjithë ditën i kemi këndu lavdis edhe jemi krenu për tërbijen, për edukatën tonë, për dashamirësin, ndaj atë dheu tonë, a vjen momenti ku në Shqiprin tonë, më më dheun tonë, kënohet konga e qetnikve edhe trumbetohet se kjo është e arritme dhe është përparim, une ju betohen në Allahun kjo drejt për drejt të regon ligësin, poshtërsin, nënçmimin, që na jemi të ja bo, po flasë nivele globalet, shqiptaris, që jemi të ja bo vetë vetës tonë. Shqiptarët nuk e meritojnë këtë. Historia jo nuk e meritojnë këtë. Gjaku shqiptarëve nuk e meritojnë këtë. As identiteti shqiptaris, ai që i ka gjakun shqip, edhe menon shqip, e jo si flasin do shqip e menon shkinisht. Se ase na u kanë shtu bile me fillu me qitë në vogë, ma shumë kena shqiptarë sët që flasin shqip e menojnë shkinisht, se sa që ka shqiptarë që menojnë shqiptarisht, edhe komtarisht, edhe fetarisht. Na shto dikush thotë se hoxha po bërtet. Une nuk e di nëse për qitë punë nuk du të me bërtit, atër të lutë në atër unë s'kam drejt me bërtit kur. Kur mos kam me pos drejt me bërtit. Une nuk jam të bërtit. Une jam duke ngrit alarmin, ju lutëm vllaznit e mi, shqiptari e bekuar, mos e nënçmoni vetën e juaj. Ma, se këtë bua ta muqun kom, me të ndosht, me të ngrit, kur ti nënçmon vetën tonë, edhe thu që kur qëso kjo, se kjo është përparim, atër di e vloj dashtu se ti me dy kom të të shkel në historinë tonë. Allahu nuk dënë ty me të potë nënçmumë. Allahu t'i dënë me t'po t'gradum, Allahu t'i dënë me t'po t'vlerësum, Allahu Gjelle Gjelaluhu t'i dënë me t'gradu, edhe t'ka gradu. A e dini vlazni si t'ka gradu, a e dini vlazë se na shqiptarët njemi të nërum se ndyrt e gjenetit Allahut kemi hise edhe na, se kemi rujt për kacin tonë që e ka gjithë zëti për ne, e kemi rujt jo vetë të me fjalë, por e kemi rujt me vepra tona,
edhe sa her ka pos nevoj e kemi dishmu edhe me gjokun, edhe me sakrificën tonë komptare që kemi bo për 20 zotit. Kjo shkon në ujt të 20 zotit. Ai që nuk ko bes, ai nuk shpreson. Pra ndaj, sot të lejuhet, të këndohen kongë të qepnikve, Shqiprin më mëdhe, kjo është e papranushme. Kjo është e papranushme, kjo tradhti kombëtare, drejt për drejt. Ndaj historisë, ndaj vatanit, ndaj gjakut dëshmurve. Edhe le ta dinë se ata kanë me fitu mallkimin e Allahut të melekëve të tij edhe gjithë dëshmurve tonë deri në kiamet. Kur halal, deri në kiamet, mos ja u pofshëm, s'kena me u bo, që janë tuna tentu që historinë tonë me na deformu, edhe me na këthy në diesin, brasëtëve jedinstëve, s'ka brasëtëve jedinstëve. Ai që i tutët zotit, nuk ka edhe pik, deri në kiamet, për ata që i kanë durët me gjak, edhe ende pritojnë me kërku një gjithë folje, edhe të thonë ty, ta shtiki me kënu, hajde letë shkuhet, letë këndohet, kon nga demi asharit me disë nishe, që i nishe është i juni. Real është i juni është, po e juni është, o, shepu kon, 140 vjetë nuk u fulli shqip, po 1500 vjetë u fulli shqip. E juni është. Kje që ka përshinin harë, të jenë vizatime, dhe më thonë, deqko igre që i thëtë, ata pleshtet të unë, kërë kanë fulli me Serboslavë të kanë përduhë këtë fjali. Të jenë lojra fëmi është. Mirë po, leqi, na, në vendësi me synu, që fëmive tonë me imsu, që i kufit i kena dhe të mullat e kuqe, tash, të dashujet e mi, na duhet me ndëgju, edhe me përjetu, që në Shqipëri ma shumë ndëgjuhën kongët e qetnikve, se kongët e lëvdis të UÇK-s. Kjo është e papranushme. Po, kjo, vloj doshtun, qësh jena i kena, se dosma t'i bojna si ta, si Serboslavt, s'kur fërdalimi, sofra shqiptare thuët, konjoku atu, rakia atu, mishi derrit atu, bura gro bashka atu, ku është shqiptaria? Ja, që kur thëshëm na zbën, haram është, tut një zotit, neve na akuzonin, thënin këta ekstremistat, këta radikalistat. E këqyre tash, ku kini më rriju tash? Hajde ku kini më rriju tash? Ju tash kini më rri, që me ato kongë që i kanë motivu qëtnikt, me na i luftu vlasnit tunë, e me na i pre, e me na i masakru, e me na i dhunu nonat dhe bia tuna, sëtë në këtë poqës mas 22 vjetë, vjen midis Shqipënie të kënën, edhe ti du të më ullë kukën, edhe me një vetën se nuk jenë vatonin tëmë. Kjo është katastrofë. Unë e mujë me të thonë mirë, për pari, moshtën. Kjo nuk është kur gju për vetë se është nënshmim edhe nënvlerësim. Kjo ndodhë vesh me një popull që nuk rënohet me historinë e vetë. Me një popull që ka përgjithë rrugën e nënshmimit, të nënvlerësimit edhe tuto kompleto dështim kjo. Dështim o kjo. Allah e dhe mas mirëti, e qovë që të thashe bardë. Mirë po, prap le ta din të gjitha ta argat e Serboslavis, se ka Shqiptaria gjak e bura, cilësin po që e mbrojnë të vërtetën, e nëse ka nevoj me izë të Allahut, këj popull që shka pos, Ademi Ashora, ko halo Ademi Ashora, me emën të zëtit, derin kiamet, që i thëjnë bukës bukë edhe ujtë ujtë, edhe kur t'ja njësin me hongër, thëjnë me bismillah, edhe të njëjtë në kohë, kanë me përfundu me alhamdulillah. Po, pasha zëtën e madhë, se na jemi besimtar të zëtët, ati kovë shumë falë, e kena njësë hakikat këtë rrugë. E ata që jenë me dy mene, po është zëtën asë gjami mështë në vinë. Për me dy mene, asë nuk njësët në gjami, ajë tjetëri që është i kishës, asë në kishë nuk shkohet, ajë që është i shkollës, asë në shkollë nuk shkohet, ajë tjetëri që është i një rrugë tjetër, adha ti i thëmë, mësë njësë me dy mene, se stepë zëti për e qëtë. Ja, nuk tjepë zëti për e qëtë. Na jena shqiptar, na jena musliman, na jena besimtar o vlo, pa na jena besimtar o vlo, pa na jena kena historin tonë, pa i kena kongët të tona, pa i kena o vlo rrugtimin tonë, që kena nevoj na, që kena nevoj na me hynë hotër atyne. Hej, 1632 vetë nuk dijen ku janë. Mare burë, ma sokrat e kena harrua.
Mërë vlo i kanë plos fëmit me gjak të nonave, ja ka morë gjokun pe i venave, ja ka shtin cucull e i kanë plos fëmit e tun. Po kjo është e vërtet, o vlo. Po kjo është realitet, o burë. Po kjo nuk është trillim. A nëse ti e hu për rukëtimin tënë drejt dhe vërtetës, për cilin Allahu Gjellë Gjellalu hu të kanë ngarku, dije se ti të e fitu mallkimin e Zotit. Je të fitu mallkimin e melekve. Kur, beri det, tiske me bo. Kur, derin kiamet. Pse thot Zoti, unë ju dhash. Ju dhash mundësi. Ju kriova aftësi. E këta mu po ma këthejn kështu. Atër le të zgjedhin rrugën ku shdon. Se Zoti ne i ka dhon met. Ka mujtë Zoti më na falë rëbëta. Edhe mor na i pejgamberi Zoti, na i melek. Me na i shkrua të këdët. Edhe na me konë si rëbëta. Po Zoti ka falë njeri ty. Mu krenu me të arriturat e tua. Allahu na udhëzoft, e na letësoft, gjithë smurit tanë, Allahu i sharoft. E kemi një ratë si duhet mu lutë për hirtë Allahot për një nom e cila është nom e një personalitetit të madhë të kumbit tunë, të islamit tunë, e ka nevoj për lutjet tuna për atë zonjë të ndërum që Allahu ta sheraj, që Allahu ta gëzaj, që Allahu ta përgëzaj, që Allahu dhul gjelal të gradaj, që Allahu gjelle gjelalu hu me islam tja mundësaj, tjetaj edhe të kaloj gjdo penges, gjdo depresjan që të kryon Allahu mirëqenit plot, dashamirësit plot edhe mirësi, ja Rabbi, thuni amin, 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 inne hua liu dhalik ul qadiru alej, lutna për kombin e Shqiptaris, lutna për umetin e Muhammedis, alehi salatu selam, lutna për njerëzit tanë që jenë Shqiptar të ju dhëzaj Allahu në rrugtimin e tyre drejt knatësive të Allahut, mos të qëjnë pen komtariz zmin e tyne, se Allahu nuk ja pranën as fetarin e tyne. Une ju betohën në Allahun, neve Allahu komën a ndëru edhe komën a lecu e qofshit bekum. Allah ju rujte, falim deri qëmë. Kush përna të ratëzon, hajde fitim. La ilaha illallah, na duhet me i dhonë për parësi. Ky e ko zonën e smalë që mojlit të burë. Smalë që mojlit në të atret zonën, smalë që mojlit o vëlla. Ata le të organizojnë në bregë dreqa, na që me i smalë që mojla. Allahu akbar, dalimi shumë është i madhë. Një kërë gëllë teqë, e këtë paska, e askonë me teqë, halam, la ilaha illallah. Frikë o më orë dhaj. Qaj me gëllë gjash e kalon kërë.